Dranasit, të cilët me mbështetjen e tyre masovike na mësuan neve që të jemi pjesë e ballotazhit, ku edhe tani çdo ditë ne jemi në kontakt direkt, ku çdo ditë e çdo natë na hapin dyert që të bashkëbisedojmë me secilin. Dhe unë jam falenderuës dhe mirënjohës përgjithsisht për gjithë mbështetjen që na është bërë tash e këta dy muaj. Ndërsa sa i përket kundër kandidatit në këtë rast, realisht ai në mungesë të faktë për të ardhë dhe të ballafaquhet me gjitha argumentet tona kundrejt këtij qeverisjes 5-vjeçare, kundrejt stagnimit që dhe mashtrimit qytetar që ka bërë tash 5 vjet, dhe ne tani kemi fakte të mjaftueshme, kemi fakte edhe për prokurori që i kemi bërë ftesë prokurorisë që shumë çështje të merren me hetimin e tyre, dhe ai në mungesë të argumente për gjitha faktet tona, ai tani heziton edhe të ballafaquhet konkretisht, dalë për balë dhe t'jap shpjegime për publikun, e nuk është ajo që unë kam akuzu në asë një fund për kundrazi, ajë në mënyrën më të ullë të mundshme është duke me linquar mua, pa të drejt, mirë po edhe për këtë qështje do të merën pas përfundimit të procesit gjëdhur për mes organeve ligjore për shkak të linqimit që ma ka bërë në publik. Në keni fjallën për keqëbërës që ju quen, apo të tjera? Keqëbërës edhe për shka ju ka lësu? Linqimin që ma bën për shkak të komplet fushatën ka bon linqim kundrejt meje, kinëse unë jam rjedhin nga një familje si pas ti e u të bashve, a realisht unë po e potencoj edhe këtu para juve dhe para gjithë qytetarve të komunës Dranasit, unë jam drituni djali i Izet Ajazit, prindi im ka qenë puntur i korporates elektroenergetike të Kosovës 40 vite, ka qenë teknik i elektros, dhe tani më aja është indjerë dhe asë një moment dhe asë një form, aja nuk i ka shërbyë asë një sistemi përveç korporatës elektroenergjitike të Kosovës, po të njëjtën ku, asë babaj, asë gjyshi e asë agjalarët e mi, të gjithë kanë punum dhe me djersën e tyre, ne jemi rritë, jemi shkollu, dhe po të njëjtën ku, jemi frimzu me atë dhe dashuri dhe ato linqime që me bëhen mu në opinionin publik, konkretisht në për ndeja, në për po të njëtën ku edhe për mes media ku me një emision e ka potencu pikrisht, kënë se unë jam djali me emër i dikuj tjetër, realisht ajo nuk qëndran, dhe për këtë arsye dhe për këtë qështje, aj në mungest faktev dhe argumentev, ajë me linqën edhe me ka linquar tashë një muaj, sepse ajë ka munges së parit projekte, ka munges vizionit për me qeverisë, për Dranasin, dhe munges të argumente me gjitha fakte tuna që i kemi balafaqu kundrejt këtë qeverisës dhe stagnimit, dhe për këtë arsye ajë duke mësë gjithur asgjë kundrejt meje, për filan linqin. Përplasja për Hagën që bëri që në këtë round të mos ketë balafaqim të juajnë, pasi kujtojmë në roundin e parë, ka pasur, keni pasur balafaqime të gjithë kandidatët. Realisht. Ku naturisht më shumë ka qenë përplasja mes ju dy, si tani PDK